gjithë partitë komuniste të Europës lindore, po dhe me gjërë, dhe Stalini, kur bëri vizitë Enveri në Moskë, i tha që me Titon nuk keni më punë. Është i përjashtuar nga informiroj dhe kaq donte Enveri. Enveri është natyrë shumë pragmatike. Unë dyshoj që s'ka qenë komunist fare. Do të thënë në kuptimin e asaj, kaq të lehtë kishte lojën, mjafton më i forti të ishte partneri i tij dhe ai dorëzoi çdo gjë, dorëzoi dhe shokët e vet. Ai vetë ju kishte prini për shku ke Tito, shkonin, vinin, bënin konventa, gjëra, dhe ku erdhi puna e tërheqjes, tha ju keni qenë atje, ato kishin bërë fotografi, kishin qenë atje sepse ishte pjesë e vullnetit dhe e strategjisë së pushtetit. Se shumë interesante të thotë nuk besoj se kanë qenë komunist fare në ç'kontekst kontekst. Në kontekstin që ai të gjitha akuzat që rëndojnë mbi të në kontekstin e popullit moral. Ideologjikisht. Ai e përdori ideologjinë komuniste, se kjo është ideja që duhet të them unë dhe besoj unë, që ai besoi në ideologjinë komuniste sepse i vinte për shtat ndërtimit të një diktature ku ai do ishte i përjetshëm, sa të ishte gjallë do ishte në krye të shtetit dhe ishte mënyra më mirë për ta mbrojtur pushtetin nga kundërshtarët e tij politik. Kështu shpjegohet gjithë reprezalje që ka bërë ai ndaj baballarëve të kombit, ndaj personaliteteve të larta të shtetit të Shqipërisë, deri dhe firmtar pavarësie, i ka dënuar me vdekje Lef Nosin. Ka dënuar Bedri Pejon, jo ka dërzuar me keq, jo ka dërzuar serbë, etj. Personalitete të mëdha të cilët janë goditur, të tjerë kanë ikur jashtë vetëm për arsye pushteti, u goditën si kolaboracionist. Por nga ana tjetër, është i habitshëm fakti, i çuditshëm fakti, që asnjë nga gjykatat ndërkombëtare që u ngritën për të goditur Kuislingët, për të goditur bashkëpunëtorët e fashizmit, që kishin dëmtuar edhe interesin ndërkombëtar, por kishin dëmtuar dhe interesin e vendeve të tyre në raport në favor të fashizmit dhe nazizmit, asnjëri nuk u dënua në gjykatat ndërkombëtare. Asnjë nuk u dënua në gjykatat ndërkombëtare, asnjë shqiptar. E kam thënë dhe e them, personi që personifikon sipas propagandës komuniste shqiptare me Kuislingën ka qenë Xhafer Deva. Këtë e marrin edhe për faktin që ai ishte ministri i brendshëm, por që ai që ta dinë shikuesit dhe dëgjuesit dhe gjithë shqiptarët, ai ka qenë profesor në një universitet në Kaliforni, pronar i cilës ishte hebre. Hebrejt ishin pjesa prioritare e goditjes hitleriane dhe maja e goditjes e ushtrimit të gjenocidit mbi ta. Dhe aja mbante, tërsi çfarë sensi ka kjo? Enveri nga ana tjetër i godiste kutizinte thjesht si kundërshtar politik, jo se ishin ta shtrëqytur kolaboratorë. Profesor, kam një pyetje, në këtë periudhë komuniste, diktature që quajmë ne sot, ka patur tentativa ose tjetërsim të fakteve historike? Po, tjetërsimi më i tmerrshëm është, disi më tha një profesor shumë i njohur, s'pa e ze emrin, po t'ishte këtu edhe mund t'ja thoja. I thash që, ore, se kam bërë një libër ndër tjera, ndër shumë libra, kam bërë një libër për Gjin Marku dhe njeh mirë historinë e luftës Skraparit, Beratit. Edhe përmendi, dikush i tha, profesor, tha po, Ramiz Alia, ku ka historinë e luftës. Ai tha, ka qenë në Berat, ka qenë njëri kryesor i Beratit. Edhe i them të nesëm, i them, zoti, profesor, i them, po si harrove Gjin Marku, ose në fund të la ka qenë dhe Gjin Marku, a ishte komandanti kryesor, a ishte njëshi i gjithë organizimit politik dhe luftarak në qarkun e Beratit që përfshinte gjithë Mëzëqen, Beratin, Skraparin deri në Vitkuq të Korçës. Edhe themelimin e brigadës parë sulmuese që i është dedikuar me Sheut, në fakt e kanë bërë Skrapalit me Mestanu Janikun, me Hysin, me Karamanyullin, natyrisht Gjin Marku ishte komandanti kryesor dhe kanë kriju ambientin ata për të themeluar brigada e parë sulmuese. I them si ka mundësi? Unë kam shkruar gjithmonë, i thash si ka mundësi se për unë bazohem në dokumente. Dokumente thash bazohesh në dokumenta në mënyrë selektive, profesor thash. Dhe ju bëni falsifikimin më të rrezikshëm nga falsifikatorët e tjerë që shkruajnë pa dokumenta, sa ata nuk besohen. Po ti thash i edhe profesor, ke edhe kështu gradat shkencore. Dhe këtë konsiderohet më të rrezikshëm? Dhe ky është më rrezikshëm. Këta që janë sot dhe kanë uzurpuar Akademinë e Shkencave,
këta i quaj si njerëzit më të rrezikshëm se mbajnë peng historinë e vendit. Janë më të rrezikshëm se partitë politike. Partitë politike janë pragmatike. Partitë politike rrezikun më të madh kanë kryesisht në korrupsion dhe dëmin në financa. Po këta dëmtojnë të ardhmen e vendit, unë të thoja më afatgjatë, duke përdor arkivin në mënyrë selektive për dokumenta që çojnë ujin tek ideja e parafabrikuar e tyre për të ndërtuar për sa ju histori, dhe jo të futen dhe të kenë burrin, të merren me tërsinë e dokumentave dhe të arrin një konkluzion dhe të ndërtojnë kontekste, se konteksti është pjesë e autorit. Dokumenti është dokument. Dokumentat për një ngjarje, për një personalitet, mund të ketë 20 dokumenta, 10 flasin ndryshe, 5 flasin ndryshe, 5 akoma më ndryshe, edhe kështu, kush është e vërteta? E vërteta është ngelet pra autorët, ata autorë që guxojnë shkruajnë historinë, në radhë parë duhet të jenë të ndershëm para kombit tyre dhe ta thonë të vërtetën, sepse edhe të djathtët, edhe të majtët, patriotët, nacionalistët, këtu janë shuajtur nga veprimtaria politike e Partisë Komuniste Shqiptare, duke ushtruar gjenocid dhe duke kositur fisikrinë e vendit, ndërkohë që sot është i njëjti krim që bëhet, duke mos treguar të vërtetën, duke mos e ndriçuar atë histori, të atyre burrave që kanë ndesh Shqipërinë më shumë se kushdo tjetër. Ish firmtar pavarësie. Ata thanë njerëz që kanë prapë shkolla në gjithë Kosovën, në gjithë Maqedoninë, në Maltezi, në Shqipëri, Ernest Koliçi, Mustafa Kruja, Gjafer Deva po deshet atje, apo